mbi situatën e zjarreve në 24 orët e fundit në shkallë vendi. Si pasojë temperaturave të larta dhe thatësirave nga të cilat vendi ynë po preket, duke shtuar rrezikun nga zjarret në pothuajse të gjithë territorin, të gjitha strukturat vendore dhe qendrore të mbrojtjes civile janë angazhuar plotësisht për të shmangur rrezikun për jetën e njerëzve dhe zonat e banuara. Me funksionimin tashmë të mekanizmit të mbrojtjes civile kombëtare, në përputhje të plot me modulet e mbrojtjes civile evropiane, ku jemi antar, puna dhe përpjekjet për monitorimin dhe shuarjen e zjarreve vazhdojnë pa ndërprerje duke sjell rezultate pozitive. Situata e 24 orëve të fundit përfshin 44 vatra zjarri në nivel vendi, nga të cilat 34 janë shuar plotësisht dhe janë vënë nën kontroll. Theksojmë menaxhimin dhe punën e jashtëzakonshme të zjarrfiksëve dhe strukturave të tjera në situatën e krijuar në Dushkarak dhe Rexhepaj të bashkisë Selenic dhe në Çril të Mallakastrës, ku rreziku ka qenë i jashtëzakonshëm. Ndërsa 10 vatra të tjera mbeten ende aktive dhe janë duke u monitoruar pa ndërprerje nga strukturat operacionale. Për izolimin dhe shuarjen e plot të vatrave të zjarrit, janë angazhuar 275 forca zjarrfikës, 219 forca ushtarake, 44 efektivë nga policia e shtetit, 141 strukturat emergjencave civile të pushtetit lokal dhe qendror, 52 nga administrata e zonave të mbrojtura, 54 nga shërbimi pijor, si dhe 98 vullnetar. Forcat ajrore dhe mjetet ajrore kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë në gatishmëri të plot, ashtu si kurse kanë qenë pjesë e operacionit gjatë 24 orëve. Gjatë ditës sotme, strukturat operacionale në nivel vendor dhe qendror do të angazhohen për shuarjen dhe izolimin e vatrave të zjarrit dhe mbështetja nga ajri do të vijojë edhe me ekipin rumun, por edhe me forcën ajrore. Vijojnë të jenë aktive vatrat e zjarrit në malin e Tomorit, në malin e That në Presp, Bjeshkët e Bolotekut dhe malin e Trnovës në Bulqiz, të cilat janë larg qendrave të banuara dhe ku po investohet punë nëpërmjet strukturave operacionale. Vlerësojmë punën e bashkive të prekura deri tani nga zjarret dhe u kërkojmë të angazhojnë maksimalisht dhe të informojnë publikun dhe komunitetin e rrezikuar në kohë, sigurojnë funksionimin e sistemit të monitorimit, paralajmërimit të hershëm, të njoftimit dhe të alarmit në territorin e tyre. I ftojmë gjithashtu të bashkëpunojnë me bashkitë shqinje duke angazhuar kapacitetet në përballimin e zjarreve, u kërkojmë autoriteteve lokale në zbatim të ligjit të mbajnë në gatishmëri strukturat e sistemit të mbrojtjes civile si të aktivizojnë kapacitetet e subjekteve publike e private në bazë të ligjit 45 për mbrojtjen civile për përballimin dhe lehtësimin e situatës nga zjarret. Ministria e Mbrojtjes, Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile gjen rasti të bëjë edhe një herë thirrje që të gjithë qytetarëve të jenë të kujdesshëm në përdorimin e zjarreve në këtë situatë të jashtëzakonshëm, si dhe të gjitha institucionet dhe strukturat e sistemit të mbrojtjes civile të rrisin gatishmërinë në maksimale për të përballuar këtë situatë të jashtëzakonshme zjarresh. Faleminderit.